Ha? Vllajin, o vlla. Ku e ke vllajin tat? Ta i, me atë i kam mirë punët, o vllaj. Ty të kam bë dalje për zot. Po jo more, unë s'kam bërë gjë. Ku është ai? Ja, gjumë është. O vllaj, ty të kam dash më shumë se atë, po tani vllaj kam filluar me dash Levisin për zotin. E, po edhe unë të du këto, e kam seriozisht. Je bablak, edhe unë je duhet. Ku është ai? Ma nxirr pak atë, vlla. Robt edhe unë zemër, i kam. Ma nxirr pak atë. Po ti Po çohu herë të nga për edukatë, për çia robt e burr thuj. Respekt. Sorry, se isha në gjumë. Po dini, o Klevis, po unë të të kërku me siri, shif sharët. Ha, më lali çfarë. Qa bone më zemër? Liçë gjumë. A ke pi madhe këtë? A ke pi madhe që Ja. s'fu unë të? Apo jo? E që vetëm në piva një. Një vi. Po qa ke bërë, vlla? Tu pi mall. Puta me të super mora tubra i vetëm qik me rëp shpije. Do çuna, ngjoni këtu tani. Me Klevisin kena bo shakara, kena gacmu. E kena bo, a kupton, të i thënë, jo po knea ne, e karin pille. Po Klevisi bishe e meritoni, e them, rëp të them seriozisht, për kokë familjes po flas seriozisht, e meriton që ta supertoni e dagu se. Rëp Klevisi aq di, po aq sa ka dit paktën shpinë e ka rregullu dhe gjyshën se ka lënë. Kështu që gjyna Plus edhe duhet një me vërtet e supertuar. Dëgjo. Lozak, edhe një gjë e vërtetë është, qa është, qa shpifje më janë bërë këtu në TikTok, nuk janë të vërteta. Kozaku e di shumë mirë, ka ardhur edhe vetë te shtëpia kur Po ka. vllai, ngjok po kanë këtu. goxha. Ti e bishe, e di ku e di e di ku është gabimi jot, që ti je tip O vllai, ngjoj, më ngjoj minutë. Tani të flasim të vërtetën, tani të flasim pa doreza. Edhe në qoftë se e ke bë atë punë vllai im, nuk është se ke bë një gjë të keqe më zemër vllai, se Po si mirë, shim më mbyll. mirë, po nëse ne Tani o vllai që ta Bëre mbyllim lesh. muhabetin. A ja ke lyp a s'ja ke lyp o dagu? ose kam lyp, për të lyp ja kam lypur unë. E A, po pranoj s'pas të kanë vërtetën. faj këta pra me rëp shtëpi rëp. Jo, jo, për të lypur ja kam lypur, po nuk është se i kam, as e kam takuar, as i kam dhënë lek, si shtojnë. Po mi më, okej, si e lype, mënyra lypjes, ma shpjego pak. Jo, më ke tur. Si e lype, vlla, mënyrën si e ke lypur. Na bëjnë meme se ti je për të vrarë, ore. Më vdekshin rë, po ti Na s'pa bëni të keq, sa o vlla, ja, po, tani, ngjoj një minutë, a ka dalë nami që ti ke dhënë lek? Edhe ne po të pyesim tani, o vllai, mënyrën e lypjes që ke bërë, na i tregove, flasim, kupton? Po ishte e vo, thash unë, po të duash të vi takoj atëre, pasaj se tha se dhiva mi muta, kupton? Dolën më qitën këshuja. Shpikën budallishe. Shpikën ma e budallishe. Si takon, as po, nuk po të kuptoj, o vllai. Përdori ato O vlla, mesazhet e mia. Doje pasi me hyp, doje me ja hyp apo doje me ja zdryp tani? Po, doja njërë me ja hipur, e, po se ja E, hipa po, do ta pas kanë faj ata, pra, tani, ngjej sekond, ngjej minut. Tani, ngjej sekond. Këta nuk pas kanë. Ja, ja, djo këtu, djo. Doja me Ik më hipu rëpsimi në, po. vogël që po më shanë këtu me Jo, adres fare, jo po, me i ka lek. qifta mami mbyth. Jo me lek, ore, se me që edhe më në asaj të, ja fusja dhe lek Na si ai. na aq leka kozak e di qa bëhet. Ja grisja tangat edhe lek nuk i jepja. Na aq leka di qa bëhet o kozak. Qin. Ama se i mirë, se janë shumë. Me jo, bë llogari me 50 euro. Oj, sa Ai na aq leka hyp tra do të thotë me 1000 euro, ja futë kot. O Klevis, për zotin, je pak çuni mirë, po ke edhe gabime që bën për shembull. O vlla, ja lypa, ja lypa më vllai se çuni mirë jam. Jo, më. jo. Po çka keni bë? A keni shi në i pillë? Nga pak, nga pak. E kam bërë shakar. Po more. Po çka Hype keni më edhe? një- Çka ju kam pa, keni bë sherr edhe, me kë keni sherr edhe? Po ti i di me dy. Ti e kur më ka qarë bythën ai që një vit e gjysë më rës më ka lerat. Edhe ky që doli Ama, ama. nga burgu. O vlla, po tani kot me të pyet Daku, e kam pat me rëp shtëpi, e kam seriozisht. Po çka u arrestove vllai, tamam edhe. Arsye arrestimit edhe, u arrestove, po çka u arrestove? Po aksident Për aksident, për po. atë Unë komshin. më aksident, vari karin o vaj. e po. Po tani, rëp s'po tallem, e le aty ti dhe ike. Jo, jo, nuk e Jo. lash aty dhe ika unë, jo. E shpikën këta E plagje. shpikën këta njerëz. Po mi ma dhe po ta lesh aty nga frika dhe unë mund të reme më bishe, mund të shtypi rob edhe mund të iki nga frika, nuk ka ndonjë gjë. Jo, jo. Shko si ishte puna, unë sa, unë erdha për Miguelin, a kupton? Këtu Do që më ta merrja- kisha ta që merrja thash shtet. hajde të dale unë një xhiro korso, u mërzita në E fshat. shtypi dhe iku e lafë, do çuna po e shtypi pra iku me u benzin, se po e lete benzin. Kam Po çaj më them ja vlen të policia, shtypësh ndonjë nga këta. Do Po vllai kur të kapi Ja, policia, vajtën çfarë polici. thamë? vëlla? Vajtën pasaj në polici tha kush e bëri nga juve, tha ti apo ky. I thash unë, ti the isha unë, po varet, unë pa patent, s'kisha e patent prapë prapë. Po isha në mosh, besonja të bënte ndonjë ndonjë burg unë. Po Klevis, për zotin ke bë gabim vëllai. Që ke ik, Po jo, më çfarë gabimi. për zotin. Jo, jo, s'kam një Jo, jo, more, vlla. ne, Gjë, ka qenë një histori. Ti, ti të ngacmon, ti ti do ti duhesh bësh synet, a kupton ti? Ti duhesh bësh E më po synet. të pyes. E më po të pyes me rrofshin nëse ke ik edhe unë ikin nga frika mos e marr. ime. Jo. A kupton, mund të ikësh për arsye, për shumë arsye vëllai, a kupton? Janë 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 shumë arsye që mund të ikësh, Ka erdha- paniku. Erdha erdha mora mi erdha mora Miguelin vlla. Edhe Po vlla prokurori vin- kot jam vin kurioz, Miguel- çfarë tha prokurori? Ore prokurori kur të pa, çfarë Ishte- tha? Ishte Apo vari ka. prokurore. Po, Një muaj burg vlla. Ishte një Si më për vaj- po të vinte një për muaj Çfarë burg. bën më? Një muaj burg edhe kështu me afat. Pastaj kur po dilja do ma linin prap me arrest shtëpie, e dishe. Jo, ky po të po të vinte në Drenovo, domethënë bënte një muaj burg. Po ne zum avokate Po nuk e vllai, lam ky që me të- rregull të vinte. tani, me rregull i takon ti bote 20 ditë burg, me rregull. Flasim tamam tani, a kupton? Sepse, a kupton? Po 20 ditë më vllai se s'u bën nanë. Po 20 ditë pra kishe me bë burg, ti kot ke dalë marrë ti. Po dhe kurioz jam ta di koza. Po ti a, a ke bërë dhe një ditë ose të kenë mbajtur aty në vetëm Ore këto? të shtëpisë, 3 ditë që kam Për bë pa, komisariat. pa punë vllai. O Dako, 3 ditë që kam bë pa punë, po kështu burg s'kam bë ndonjëherë. Kam e bë tani për Ja se kam pa kam pa ca meme që A ke pa një tip me, e, a ke pa një tip me hyn në burg për pordh, për emër? Unë do jem. I madh. Po e me Bin Jashari, gjynë i gjërë. Ja, vetëm- ta dia vetëm- kështu. o. Vetëm aty mos e pa. Ku jere fire. Ku jere fire. Të ka ra fama, o fire. Altin. E ti e kam unë. Po me firen, si keni punët, a jeni zia? Do jemi zan. Prap, po as e as e përmenda se. Leja fire shta. Ku ka dalë. Ester si. Pas Jo, ma të leva them unë. minut. Ej, Ej, si, i na le, shau mos e prap shani. atë. Fut edhe Mos e atë. shani me të, le, se nuk- Fut edhe E, mos shaj, Fut edhe e, atë mos shaj bythqirin njeri këtu. ushi. o ti. O Klevis, mos shaj njeri këtu, E kam le, një se unë e kam po, shok, dhe firen dhe gresën. Le, shaj kur t'jesh vetëm. Jo. Po Greta, po Esh be varësh. Po edhe për ty kishte folë, kam parë sa video kam kanë folë disa të këqija në makinët, apo se ke pa. Gos, kush? Ui. Në Fire. E ke pa, Jo, jo, se ke pa. fola, E fola me atë i- çunin që kishte fol aty. Kam fol, kam fol me atë çunin në telefon. Ka qenë i pim, ka thënë, ma bo Allah se s'më ke asnjë gjë borxh, ishte çun tamam edhe. A kupton i pim dhe unë kam bo gabime. Kështu që i thash halal e ke. Kështu E që pira e jam- tjere, e di, isha një, një ditë piva Jo, jo, unë kam bëra fol, kam fol. Ah, me pira të bën keq. Po le more kush është njëri ta marrim, t'ja marrim një Ja, lojë rrej, këtij për kozakut, kokë se s'po i çunit flas. Nuk rrej. Për kokë denarës nuk rrej, kam fol sakt. A kupton? Qa kisha me i thënë vëlla, më shau. I ke shtëpi vëlla, qa me i thënë tjetrit? Vari karin, ka rëndësi që tjetri kupto gabimin. Që janë këto adresa kështu që shajnë? Ik një rëpshima me adresa false. Po kalaman janë aman, ore, na mbytëm duke sharë ta komentuesët. Pa lidhje. kush është? Ja fake edhe, ore. Ja. Si, Si kam- s'kemi ndonjë moderator të saktë këtu. Unë ju qi motra të full blokër. Bëni gjithë follow te adresa ime e re, se ajo time vajti për lesh bubi e madhe. Sa po flija gjumë. Bëni follow te kjo, se ajo time vajti Pas deri ka ra deri Greca në vitin mrena, ba. 2010. Rob ta ka ra Greca mrena, çuna. Ik, o, çuna, Brenda loja ishte po fundit, ju erdhi fus ky. pak më vonë. Jo ma jo, doli, ka dal. Ka dal se erdhi të më komentoi mua që parë tuja. E kishin kap, por ka dal prap. E pas ka spiunu Gucci, domethënë. Ah, be. Jo mor se ka pas edhe Rob në shtëpi se i kam pas bë unë edhe unë një denoncim vlla. Këtë fala nga ai taksixhiu që erdha atëherë, po ta mbash Kam bërë mend. edhe unë, vajta mura Ku leq. është ai? E, do ma gjesh. A është aty ai taksixhiu? Thua është po është në Itali për momentin. Thuaj kështu, sa lek do thuaj të vish të marrësh një xhup te shtëpia e Kozakut edhe ta çosh te burgu Fabio Dushku thuj. Ja, Pyete kalo pa. është me një adresë e ka Babloku, kalo Babloku ande e ka Babloku dhe në nivelin 29. Okej. Dal më i skaj. Ku e Kalo ke ande, gjyqin e radhës? Ose ata Ja sot i tham për ato ja, për patentën edhe për ca gjëra. E për makinën. Ani ca- ti ki unë o Mikel, rëp, hajde një fus pak më vonë. O Klevis, të rujt Okej, zoti vlla, familjen okej, o vlla. ik qa. Hajde, rujt Edhe zoti ty e çuna. gjithashtu. Shkrujte muzika, iku edhe. Kjo është tenis, o vllai, original diamant, ajo vari karin. Diamant kot, e kam diamant, karin pjell. 50.000 pra? Një, as çerek metri, sa është kjo, vari karin. Qa ndodhi me Gretën, se di më dhe. Nuk e di qa ndodhi. I spionoj Gucci. Po Gucci është spionu, burr, edhe banditin e ka spionu. burr. Ma kupton. Shkrujte muzika.